Shqipët e mija, po e nismi këtë video apet, shqipe, me një drom, me një sqarim në thojza që pi thojnë. Shqipët e mija, s'po du në me bo kësi video, ju më nifni mu, që 2 vjetë, prej se kur ka ndodh drama e vjetër atëherë, që e në munu jenë gjujt 7 veta, i pari ky, ja ka nis me bo diçka, edhe ka dështu. Ai tjetër ja ka nis, ka dështu. Ky tjetër ja ka nis, ka dështu. Edhe do tjerë spiceki. Mirë, po tash ka nërë, shqipe, do tjerë, që është nis tash prej videos që i kum bone vlerësimet. Vetëm pak që të mija zonë tash, jem të e kuptu me të vërtet se këta brojën krejt fucked up, pasha Allahin. Da me thonë, që tu ja kom nis me kuptu ne se që o të ndodh në YouTube-in shqiptar, bro. Edhe s'kesh to e bo qëtë videon. Mirë, po kur e posh, se ka thonë s'pja përmenish emrat, ngëm knej. Kur e posh Metsin, një person tjetër që e ka qitë një video, shqipe, prej minutës 0 deri te minuta 43, ta 42 sa ke, ka fol për mu. Kena me shku me këshu, shqipe, ato, edhe ko me ja sqaru në mirë senat ati, me fakte. Kështu që shqyr më rëzë që i kam krejta faktet, edhe ky nuk e fshin tash video, se e kum nxon. Në shumë vende e kum nxon. Kështu që tash keni me pa, shqipe, se cila është fytyra ati e vërtet. Kështu që, shqipët e mija, pasha zëtë unë e s'kum pas me nis qëtë video. Që si lloj video, bro, u bona bajat më shtu të una ma kanë thënë, pasha Allahin. Kur unë e kum bon, shqipe, këtë video në vlerësimi youtuberave shqiptar, unë e, bro, komenu se gjithë shka është në rregull, se gjithë shka është qysh duhet mu kon, krejt ka lind prej qësaj videos. Edhe ka lind atë tjetër që e kum qitë që YouTube-i shqiptar po vdek, që e kum bo në atë qëllimin, kinë se për mirë. Apo që shpëshia, shqipe, të shqiptarët nuk ka me të mirë. Dhe me thonë duhet vetëm me të keq, se nuk jena na, si popull jena të mësum na me të keq, prej në fillim. Kështu që po, e kanë marrë qatë vlerësimin tem e kanë marrë për dëpsi. Dhe me thonë, më kanë lyp njerë, fonsat e mi, edhe fonsat e atyne, më kanë thonë: "Taulant, je i vetmi që s'ke bo vlerësime." Edhe une, si një youtuber i mirë, si një person i mirë, thash: "Hajde bre në unë ta bëj edhe unë", apo më kuptoni, ti vlerësoj me të mirë. Nga një, shqipe, pasha zotin, unë e mo që tu më ka ardhë, edhe ko me shpjegu mirë qëtë videon edhe me përmbyll këtë fucking kapitull për 2025. Po du me përmbyll me qëtë video, me qëtë personin, një herë po e këshyri videon teme, se qa kum fol une për qatë x personin. E pastaj, kena me i taj, me këshyr aj që ka fol për mu, që kjo, shqipe, percepton, është definicioni i personit flliqt, i personit manipulator, që ka rrejtja dhe ego. Një herë kena me këshyr, shqipe, videon teme, që shkum fol une për qatë person, e kum respektu, kum fol mirë, i s'po flas ma shumë, shqipe, vetëm me fakte. Besoj që faktet, argumentet, shqipe, edhe në polici edhe në gjyq që janë me fakte, gjithçka është me garancion, qashtu që është. Kështu që edhe këtu me fakte, vllashko, okay? Për këtë fonsat e mi, dëgjoni mirë fonsat e mi për me ja pa fytyrën atij se çka është ai në të vërtet. Edhe tjerëve. Disa prej tyre, jo do tjerë, janë shumë të mirë. Respekt për punën që e bëjnë. Masi po dëni me i, unë e hi ma shumë me ju, okay? Tash. Këshyrën e, shqipe, kur e kum bo unë këto me vlerësime. Këshyrën e mira, mos t'ju ik kur gjon fonsat e mi. Këshyrën e qa kum fol unë për këtë personin, Metsin. Se më ka thënë s'po na përmenish emrat. Ku unë e kum cek në atë video, kum thënë s'pja përmeni emrat, se i nifni krejt, respekt për ta. Kështu që e ja Metsi. Mec, me Mec. Nga. Pja shikojnë ana tash videon teme, se qa kum folur në për ton, që unë nuk e kum di çfarë njeri është ky. Se unë e kum respektu. Se që ton kanë thonë ata, mos e paragjykoj librin faqe të parë. Që ky është definicioni i qasaj. Nga në qa kum folun për ton. Pe kuptoj, shqipe, apet apo tham, është puna atyre që bëjnë. E, ky, shqipe, me një mjen për to është që është shumë i vjetër, ky besoj që është më i vjetër në YouTube, që pe shoh këtu. Tash ndoshta dikush tjetër kon alo më i vjetër se ky, po unë thjesht s'ja kum pa. Po nëse shkoj më i vjetri, është një plus ky për YouTube-i shqiptar, që ky duhet mu, që më thonë, mu vlerësu më shumë se ka qenë i pari që ka bën lojna. Do më thonë e vrejtët. Një plus i madh që i bjen për kërkën s'kum thonë një plus, një plus i madh edhe mu vlerësu më shumë. Unë e këti ja kum rrit vlerën. A dini ju që do me thonë me ja rrit dikuj vlerën? Unë ja kum rrit këti vlerën. Plus i kum thonë, ja kum rrit vlerën që mu vlerësu ma shumë që është ma i moqmi edhe me të vërtit meritë vlerësim. E kthejna na, ky, a din, me të mirë, s'po shkon, kështu që me të keq, hajde penismi. Po shkon ata të video ja këti, edhe po këshymi ky që ka fol për mund. Do me thonë, që kum folur në për to, e keni po. Zbesoni, shkoni te videoja jame e po. Po kësejna tash te videoja e këti. Ko me po shumë me kjo, shqipe. Keni me po se çfar rrenci, çfar manipulatori, egoist, edhe zdi. Kena me shku bashkë tash. Para 18 ore e ka qit. Edhe titulli, vetëm ky me titull ja ka nis keq. Taulant Abazi kundër youtuberave shqiptar. Paramendo, ky tash që sun ja qet një me një, ky ja ka nis krejt me shtin grup. Tash me demek, me bo me jetë ky në mut, në lloq, i ka tjerë që i nimojnë. Apo më kuptoni çfarë aspekti? Dhe me thonë kundër krejtve, a une s'kum pas kundër krejt. Thjesht kritika eme ka qenë e njëjtë për disa. Qështu, ndryshe që ato në menimin tem, o vlo, t'ja ke dosh me po për ju vlerësimin, po e keni po edhe qaq. Edhe ti me vlerësu mu me më qitë e keqa, qash, o vlo, une nuk qes video me pas e not, ti me më qitë e keqe, se s'bi nivelin tënë ne. Okej, kështu në shqipeta. Pianismi piqitu, ja kum gjetë minutat në çdo pikë të videos. E kam faktin. Kështu që ti sun ki me ik, okej? Që unë ty po të këshyrin në sy, që shpja thonë ti po të këshyrin në sy, që unë jam të të këshyrin me ty jam të. Shqipe, kush është i mirë me mu? Unë e respektoj në maksimum. Kush ja nis me më mu jo fërka, jo i not, jo kunja, mu sëm hau bro sa vjet i ki. Unë e kam vllovin tem, që është gjenerata jote. E vllovi jem i madhe, gjenerata jote, nga edhe një që po them. As një fjalë keqe kur njëtë s'ma ka thonë, edhe e respektoj në maksimum respekton. E për ty s'um ha hiq, o vllo, sidomos që s'një hiq. Apo më kupton? Kështu që pianismi shqipe të çke minuta. Nga në tash. Inshallah e aty edhe 100 vjet. S'po të ofendoj shumë se s'ki ofendu. S'po të ofendoj, shife shqipe, s'po të ofendoj më ka thonë. Tash na kena me shku të ofendimet që mi ka bon ky mu mas pari. S'të ofendoj më ka thonë, a? Okej, shkojna tash. Para 10 vjetëve ti i ki pas ndoshta sa i ki tash 24, 25, para 26 vjet i kam, edhe e din fort mirë ti. 10 vjetëve i ki pas 14 vjet. Po ti Nuk i kom pas 14 vjet, po i kom pas 16 vjet. e knaq bre kur i nërë këta të shtëpisë, të kanë thonë, ki thonë, I ka përmend shtëpis, gjë që unë këtjas nuk ja kum përmend familjen. Po, nejse. Mami, babi ka Edhe njerë. Po ti e knaq bre kur i nërë këta të shtëpisë, të kanë thonë, ki thonë, mami, babi ka qitë me që videon e re, ka qitë këta youtubera videon e re, s'po du me flejt, nuk po du me flejt se lëshomani mecin ose s'flejt a heq. Ajnë to e po, do me thonë unë 16 vjet kur i kum pos, ky mu më ka konsideru 16 vjet unë që jem konë fëmi, a unë jem konë shkollë të mesme, atër jem konë kohën teme ma të mirë në prime-in tem, sa i përket rinis. Që une, mas pari shqipe, pas shatë modhen Allah, më vrav zoti. Që se une e kum njoft këton, ma erët, këton, që pja përmeni krejtve, Gafin, Endritin, kush tjetër be? Që ta, që se unë i kum njoft në qatë ko, pas shatë modhen Allah, unë e thash vrav zot. Por pos që e kum njoft, që se kum këshyrë, po e kum njoft, se unë ju kum thonë atë kohën e si jam marrë me YouTube e me gaming. Hiq, jam konë shkollë, jam konë kohën të ma të mirë, dilsha me shok, hajsha, u knasha, bëjsha chill, me femna, me sene, e kum pas jetën ma të mirë. Por pos kënë e kum njoft, është Shqip Gaming. Që, në qatë kohë, në 2017-ën, a 2018-ën, djali axhës tem u konë të këshyra. E une, kum nejt me djalin axhës, kum shku taj. Momentin qatë ditë ku kum shku taj, e kum po të këshyrë njënin të lut GTA. Edhe e po është tash, kush janë ky, tha qështu qështu, lun vesh me GTA, edhe tha shumë mirë pi ban, okej. Unë e s'jam kon atër i... Edhe qaq, që ajo kon personi i vetëm, youtuberi i vetëm, që une e kum njoft. E sa për, kënë e kum njoft une, që une me youtubera shqiptar as nuk jem marrë, o vlla. A din, që do me thonë nuk jem marrë. Une e kum këshyrë PewDiePie, Markiplier, Jacksepticeye. Që ta tret për mu shqipe jenë konë frymëzim, inspirim që une me vazhdo YouTube-ën. Sa për youtubera shqiptar, une jem rrit jashtë, o ti shak, une jem rrit jashtë. Une as nuk të kum njoft ty, as racën tonë që ekziston ti në YouTube. Une youtubera shqiptar s'kum këshyrë në atë kohë, veç t'jashtit kum këshyrë, se jem rrit jashtë. S'kum dos me tani farën tonë e shqip. Tondën, apo më kupton që apo. Që tu kemi nejt, a ke bo 42 minuta video, a rrejt tash edhe ti shtu. Këshyra mirë videon, okej? Edhe jo tjerë të youtubera ku keni mja nis me reagu. Droma, okej, droma, po këshyri, oh my God, Meci kundër Taulantit. Hajde për këshyri mirë. Oh, Taulanti. Oh, far boti, far nubi. Okej, vazhdojmë. Nga ne. Ti e ardhë me qu youtubera, quni. Pse s'po bosh vlla ti, qaq bënu i Pse s'na ki kontaktu? Pse s'na ki kontaktu? Ja bëna bip qatë fjallë shqipe, që se shkane të kanali ti e keni pa cenzër. Te une ja bëna bip, për shkak se të kanali jem nuk përdoren kësi fjallë të pista, të flliqta. A din sa ma mirë i shkon me na kontaktu me thonë, ej, po du me ardhë në Kosovë, qështu qështu, po du me bo një video me ty, po du me bo një video me ty, po du me bo video me atë youtuber. A din për çfarë respekti kishe pas? O, une, jo, pise ja kom nis, po edhe 50 vjet me rnu une, edhe 50 vjet. Une kur me racën tone nuk pi as kafe, as nuk të përshëndeti. Une s'kam as nevoj, as ty, po as njonin, me ju. Thirr për kafe ose me ju respektu unë i pari juve, që ti mu bo kinse i mirë edhe ty me interes, me demek unë e ty me të respektu, e ti mu me më thirr kafe edhe me dalun e me ty kin. Unë thash as 50 vjet me rrnu unë me racën tonë, se unë tash po të blej ty totalisht, ma herët unë se kum dit për ty çfarë, pa shat madhën Allah. A keni pa në video ku menu mirë, por ti që del që si 40 vjet burri plak, që del ti që si, atëherë është procedur tjetër. Kum thonë me mu boj mirë, ekstrem jam i mirë, po mu boj keq është procedur tjetër. Atëherë, une mufsha me dol kafe me pi, edhe me nejt është veç me na youtuber të ri. Që ja nis mu bo na youtuber të ri edhe i përgëzaj, inshallah ja nisin mu bo ma të fort edhe mu ngrejt YouTube-i shqiptar. Sa për ty, e shoki yt, youtuber shokët e tu që i kije, ju ini dështu mo vlashko. Me ju, une, me dolën me ju, une dukna sikur shumë i thjesht. Apo më kupton, unë s'kam qef me ul vetin me dal me ty, se me po dikush në rrugë në kesh. Oh, a din? S'merrna me ty vllashko jam. Edhe që kjo shqipe është definicioni që e pështymën që e pështyn që ato ki me lipi. Është fjalë e moshme, kështu që ja shqipe definicioni i pështymës. I lanët. Unë po të kuptoj se ti e rrit jashtë, për qëta unë s'muj me të ngu vlla, se si e ka i thu fjalë të mirë burr. Unë e shqipe që po foli si jam të i thon fjalët mira. Dëgjoni tash diçka shqipe. Dëgjoni vetëm, shqipe ky i mençmi që ka kry shkollë, magistraturën, fakultetin, universitetin, sa shkollët e ka kry ky. Ky shqipe është shumë i mençë të tepër, vetëm shifja çfarë stili ka si Sigma. A si shqipe është që dëgjoni me kujdes shqipe. Shkojmë tash tjetër. Shkojmë Okej, e di shqipe se u ka kop këtu, u ka nxon, a din e kuptoj. Shkojmë ta A din me demek nuk e ka ditë që unë ja gjoj çdo sen ja gjoj aty. Që tash ky ka gabu thot, po pra no ta kisha marr një regjisor, një editor që ma kish bo aty si regjia ata që ja bëjnë pup. Imagjinueshme në atë kohë ku jena kona. Shkojmë Oh my God, shqipe, po më duket se edhe mua është të mjetë në fyt diçka. Që në shqipe tash edhe një tjetër, bro. A besoni shqipe se mu ka dhimt, që është ma i moqëm, që pe krasoj vllavin tem, që kam respekt madh për. Po në qoftë se ky po don me bë mut, unë e bëj ma mut. Dëgjone. I e çu, ki pritu mu çu mu vesh me shku në shkollë pa rebo. Mërdi galar di mërse mërdi ling, urdi mardar surti, surti marda kurdi vurd durdur. La la mërdi galar. E çu, si e çu, ki pritu mu çu mu vesh me shku në shkollë pa rebo. Ky shqipe në Gjermani ka lind për ju që nuk e dini. Që është s'di asnjë fjalë. Ka jena që është s'di Po, shqipe se po du me thonë diçka dhe unë e kinë se Gjermanisht si këta tjo, le pshorën ta se mut e bona. Nuk i hup me 10 video kur gjo heq babush, po ti e kopil, ti i ki qel kat Ajnë të ngu, ajnë të ngu shqipet e mia, krejt që po më këshyrni mu shpërndone qëtë video, një ta shujnë krejt, ju fonsat e mi, që në që se ju del që ky person me qëtë krye, me qëtë ftyrë, në YouTube, me e po, se qa është definicioni i ignorancës, urrejtës edhe egoistit, poshtër si ky. Do me thonë, kur unë e respektoj, ky ta kthen me mos respekt. E kjo shqipe është, ja bën të mirën, ta kthen me të keq. Tipik dallavergjia se qa mundet me bë. Kur unë as të fjalë të keqe nuk ja kum thonë këti, po me qëton ky e ka tepru, okej? Ky po menon që është ma i madh se une, ky mundet mu me m'fol 26 vjet i kam, nashta ti je 14 vjet ma i madh. Unë apo thom, mu së më hau shok. Une as migjën tem nuk e lejaj mu me më thonë që ashtu që shpëthaj ti, as edhe vllavin tem të madhe, në psaj s'më thot kurse e di. E ti bëltha jote, shif në shqipe vetëm një, masi ky mu më tha që ashtu, shif e shqipe vetëm me një foto, unë e muj me përshkruj se çfarë krye. Shif në shqipe, kjo është kryt e tina. Meci, meci. Kështu në kryt e tina, shife kur t'ja i ki syt, hundën edhe gojën. Apo del shqipe një vezë. Që? Që ky shqipe është kokë veza. Apet këtu tu ofendu. Që në tash ku t'ja ullshej. A jeni tu e pa shqipët e mi, o kfill në be bro, kfill në be pa shallojnë, kfill në bre. Pse mër vlo qa që not me pas, kfill në mëre ju shqiptarët. Po, o, për hejterat e këti, që mu më shajnë, mu së më hajq. Po, për fonsat e mi, nashta që e kanë pas menimin e mirë për këto, shif në ju fonsat e mi se kush është në realitet ky. Të gjene çfarë ofendimi apet pa i bon senëne. Unë e thjesht tu e vlerësu këto, numër plus e meriton është një plus në YouTube-in shqiptar ma i madh. E shife ky qysh ma kthen. Shrat merr gjumi ma mirë, ma i fort. Ky është asi fëmije që e kanë Fëmijë. A peshe, fëmijë më tha, pa i thonën e këtij asnjë fjalë. Qënë atë. Ky është asi fëmije që e kanë bullizu në shkollë, s'un pe vrej qëto. S'ja ka ras kur ku hiq, s'kan dajt kur kush hiq me to, do me thonë se kanë lujt futboll. Ju nda një grup këto e kanë lonë me ndajt me qika. E që, mirë e tha, po unë ma shumë kum nejt me femna se sa me djem si puna jote, o shok. Dhe shumë mirë shqipe ky sikur me e ndje mrena, që une non stop kum nejt me femna, okej? Une kum shiju jetën para se mu bo youtuber. Ky shqipe mu m'doket sikur një plak që shtrinjet në kauç edhe fol për rinin e sotit. Që si plak më duket. A dina si moni me migjën mos bëni asi sene. Dhe me thonë, dën me thonë leksione, dën me thonë zdi bro. E sa për bullizim në shkollë, shefe, e kum bo blur shqipe kneda, shefe diplomën, që e më konë i dyti në shkollë, për sjellje, për sport, edhe për këtu është të unë ku jetoj është edhe një qysh me thonë, si, jo si londë, po si diçka që vlerësohet nxënësi në përgjithësi, që shokon. Ai to e po, venin e dytë e kam, venin e parë u kon tjetër kush. Me vul, shife vulën poshtë. Diplom në 2013-ën, 2014-ën, edhe deri në 2015-ën. Kur unë e kam diplom, qa je mërë ti? Qa je mërë ti mu krasu me mu? A për se në çdo pikë mërë unë të mposhti, ty të shemi. A di sikur bageri kur ta gropon, kështu, dheun, qashtu të shemi, kështu. Kështu në edhe një tjetër shqipetash. Mundësia me ul vetën në nivel këtynve që veç në kamerë mundën me arrit diçka. Që në tash këtë tjetra shqipe ku ky e ka ofendu edhe shokin e vet. Pja përmeni emrin, Gafi. E ka ofendu ky edhe shokin e vet. Shife shqipe se unë po thom, ky tu ma gju mu kungjin, ju ka kthy bumerang shokit vet. E më koni ditë të gra kjerë. Edhe shtu në mahall, ke një kjerë para meje një kombi, po ke tu fol me dikon edhe unë mbas kombit, ku po kalojnë do thmi. S'ma merr mendja që unë kon, sa i kanë pas, ndoshta Brother, Vesh pak se edhe mu si gëksi më të marrë be shqipe. Pa preje mër, preje mër qëtë pjesë mër, bile preje mër ku po gëksej se pa shëza, din qysh po qysh të më duk. Si naj plak që s'lahet hiq, që nashta edhe era nërsit lon të jardh, as deodorant s'ka qit, nashta një. Vesh pak se edhe mu si gëksi më të marrë be shqipe. 8, 9 vjet. Ta u lan ti baba, alo dhamë që kishin dalë mirë be. Ta u lan ti baba, ta u lan ti baba. Tha Shani, bravo, nuk di thash çka i kom bo unë kujna vlla. A ki thon ti, a ki fol ti diçka keq për mua, jo, po ata janë ata fëmija që shkruajnë komente se si publika jote për shembull as nuk din mirë me shkru se e jep prindit, thot shkruma që i jep prindit telefonin i thot shkruma që të mesazh s'po du mi thon këtina, du me thon çaq i ki të vëgjël, apo kupton? Me demek, të vëgjël i ki thmit, ponsat, mu po ma gjun. Kqyrën e tash. Kqyrën e shqipe knena tash shoki tina i ngusht. Shefe, shoki ti me fmi. E tash, ku është t'ja gjujt ky? Ku është t'ja gjujt të bro ky kungjin, unë po tham, mu ma ka gjujt kungjin, po bumerang është t'ju kthy kungji, o shok jem. Stash i kum, edhe sot ma dhan një Ai në to e po shqipe. Kështu që qaj bjen tash kjo bro, më tregë ti mua ke jetë, a përshe ke jetë o bro. Ke jetë tash edhe ky ko me të fol ty pse mër non, pse mër e qite mër se që qa na boni ky dy vete. Ku i jetë ja gjujt tash ti? Shoku yt i ngusht, i pas ka thmi. A din diçka me të kallzune ty? Se me bon që ta thmingt që ti pi thu në YouTube-in shqiptar, ti jet as 100 views ti si merr në live stream në as ti, as ky tjetri, as ai tjetri. Thmint e majnë YouTube-in shqiptar. Se të mëdhajt, o bro, unë diçka s'po kuptoj. Qysh mundet bre nonën ja kojsha? Një burr 30 vjet mu marr me ty mër me të kqyr ti tu lujt lojë. Po unë nuk i du, unë e kum thonë më edhe atër na dromën, po s'm duhet më mu një burr 30 vjet më edhe pse kur më ka nol live, t'ja u tregoj rastin. Kur më ka nol shqipe live, me dol foto me mu, rinia, vajzat e reja, djem të ri. Qështu? Edhe nona ty ne u kon që aty, baba, vllavi ma, pa shat në Allah, kam edhe foto, të fonsave, po s'du me qitë këtu, shkaki i privatësisë ty në zdajnë. Baba më ka thonë edhe unë e të këshyri tash, se shumë, piset ka këshyr djale tash e kom nisë edhe unë me të këshyr se më duke shumë i mirë anë këni, edhe nona aty në më ka thonë, shumë mirë tash vazhdimisht këtë familja të këshyrëm. Edhe shumë e vërtet, unë jam i gëzueshëm. E ti, bëtha jote, në vend se më konë i gëzum, që po na këshyrin fëmia, na rritet audienca, fama, suksesi, parja, ti për pare jetu për numëre. Ti ja e shoku yte, po qa i ofendon fëmin to vlo? Çfar, unë se kuptoj kjo, a ko me pas vet fëmi mër vlo. Inshallah ki me pas fëmi. Apet mirën, unë po ta lu se s'jam unë qa si mut, s'jam unë dreq, s'jam unë devil o shok jem. Edhe fëmia yt kur ti ki me bo fëmin, qysh ki musit mër ti me fëmin tan? Ti djali yt ma shumë me shku në droga, tu pi bari e kësisene ti gëzohesh se sa me bo diçka të hajrit. Qa si tipi je ti o vlo? Zoti hajre bën. Qëre tash tjetrën, Pa asnjë farë kuptimi. Dardi, aty këtu, për gjithë konë kishe pa gjithë fjalë, ti me më qitë mu, a jam super, a s'jam super, kush je ti vlla, me më qitë mu me më nëtu? Ajo është veç mendimi, ajo është veç mendimi jot. Ajnë to e po. Kush je ti me vlerësu mu, ajo është mendimi yt, që tu është tu e të tregu shqipe ky i natin që e ka në mu. O, pasha Allahin, ky shqipe është tu kup, ky është tu vlu, ky është tu kall, ama unë e qes benzin ma shumë këti, mu kall ma shumë. Kur ky mu po më thot pse po më vlerëson kush je ti me vlerësu s'ki nevojë. Pse s'pi thot tjerëve që e kanë vlerësu këto, që e kanë qit edhe këto nashta aty këtu. Se ata i ka shok, nuk mundet ky mu prish me shok, apo më kuptani shqipe, ky s'mundet se i ka shok, o bro. Do me thonë nuk mundet shqipe ky se ky malit më ofendon mu se sa prishet me shok. A une, kur fola për Endisin, e thash për Endisin se qa është, thash mundet ma mirë. E une, mazi e kam ato shok edhe jem rrit me to, une kisha mujt ato me ja rrit morrin, me thonë Endisi baba të superi. Po une këto e kum ngrint nalt, to, që ton qepeshini, që është shumë nervoz për duku, shife shife sa i të mërshëm. E që ato, zdi qa me thonë shipe unë për këto. Edhe tash tjetrën. S'ma merr mendja që e patë ndaj fjalë depresive, kështu që me të lënë depresion se Ajo të pas depresionin, se unë është e mujt m'ja godit fjalën depresion se është ky nuk e di shipe a i ka jetë shkolla në gjys, a s'ka pas kushte me vazhdu shkollën, a unë e kum lind në Zvicër, në San Gallen, kum lind në Zvicër, jem kon në Gjermani, jem kon në Sloveni. Po unë e bro shqipën, a jeni to e po qysh e foli shqipe shqip. Unë e s'di. E ngëne tash, ngëne. Unë e foli ka njerë kështu, moti kom eksperiencën edhe beef me hi me ty, apo kupton? E s'mun ja del as ti, apo kupton? Qyne, tash të gjyt ky kungja shqipe provokative, me demek, tash ky pi që folën për vlerësime tash e kthej shqipe me i not, ky që ko me mu diçka një me një personale, që mu nuk um han sa vjeti ki ti. Edhe mu nuk e kam unë hiq vështirë me i në beef. Ky shqipe o të menu se që i ka vjetët në YouTube, 40 vjeta, se di sa i ka. Ky po menon se unë që e majri se ky unë o bo baci mec, o mec, o baci mec, ec be, a bën be, ec be, mu nuk um han, që një qinërëm të thonë që të fjalë nuk um han. Ja, mu që po më zen unë që po bon ai but në YouTube, që po foli fjalë të buta, që po aktrej në video për fonsat e mi me Roblox që po bëj si ma cute, si kështu, t'ja po menon se unë edhe kështu me dol me ty live jam i njëjta, unë po thom, unë i kam 50 mas veti, 50 persona 60 i kam mas veti, edhe krejt familjes tem, të fisit tem. Apo më kupton? Kështu që s'du mi asoj pune, une je mirë, vazhdo me punën tone, që po tash aty mbrapa ato e pas ke marr trofenë e trovës, ne në atë YouTube-ës, që une kum fol për ata shokët e tua, atyne i ka dhim shumë, sa që ty të kanë shti me bon qëtë video nashta ata, e ti tash mi ngrin shokët e tu, e me mgjujt mu nuk shkon. Edhe a din ti kur mundesh me fol me mu, që se flasim na për suksese që më thojshe mu, kur jem konune i pari ma erët që po më thoti para 60 vjete. A din kur mundesh ti me fol për qëtë punë? Kur ti ja blin babës, jo ti, po krejt youtuberat e tjerë, mazi pishtinalis, kur ata, ose ti, ti ma shumë po dhe ata, ja nisni me punu edhe me ja ble babës një makinë, një kerr, 100.000 euro, që atër na mujna me fol. Edhe pastaj hy, dej të më rrinë ti mu. Kjo është vetëm sa për me ja nisti me fol me mu, amo qëtë video po ta bëjnë ty vesh, hajt, ta din vetëm për me ta kthy, për një sqarim, një zgjuarsi, për ty edhe fonsat e tu që të njekin ty. Se ti edhe që ato fonsa që i ki, i ki asi njëjtë që nuk lahen kur, ka 3 javë ditë era nërsiet live era myk. Unë me që kash po kam qef me përfundu, mo që si video unë nuk bëj, që kjo shqipon është videoja e fundit, se mo bërë kështu më ka norë me këta, këta bro nuk e kuptojnë, unë e kum nis këtë vlerësimin e kum nis për mirë. Po që dalin vlog këta, sikur ata krymat, a din ata krimat në shi që dalin, kur të bjen shi që dalin të krima për toke, që dalin ata qashtu, unë se kum prejt, unë e kum di që kanë një natë e une, po që kanë që ka shumë i natë, unë tash pe vrej, jo krejt youtuberët, po që ta tret, që ky, Meci, që emër, që shfara më mirë ke Meci, ej what up Meci, ai tjetri Gafe, yo what up Gafi, edhe një tjetër po aton speshtin sa ai mas ka fol, po rri me këta, kështu që kaq. Shqipët e mia, kjo është videoja e fundit për këtë vit, nashta edhe për vitin tjetër, inshallah s'bjen puna apes unë nuk pritoj, nuk pritoj në me bo. Mirë po me qëto besoj që e kum përmbyll çështjen me ty, ti me mu s'ki sen mo, beef nuk kena, se me pos beef, na mujna me sqaru në privat, kështu që s'të kum shkrujt, s'm ke shkrujt, mirë i kena në punë. Vazhdo punën tone, mos u merr mo me mu. Like, comment, subscribe shqipe ju tjerët, ju dua shumë edhe shpresoj që s'ka me pas mo video se kjo. Që kjo ka qenë që kum dashur në me sqaru. GG, bye bye.